Ministreja e Kulturës Mirela Kumbaro ka zhvilluar ditën e sotme një takim me studentë e Universitetit e Qerem Çabej. Me ftesë të rektoratit të këtij universiteti, Ministreja Kumbaro ka deklaruar se trashëgimia kulturore e Gjirokastrës është një ndër potencialet më të fuqishme të rjetëzimit të qytetit. Kjo fal edhe projekteve të nisura nga qeveria shqiptare, të cilat synojnë pikërisht rivitalizimin e këtyre zonave. Rektori Universitetit Bektash Mema është shprehur gjatë fjalës së tij se dega për përgatitjen e restauratorëve dhe menaxherëve të trashëgimisë kulturore ka për qëllim pikërisht përgatitjen e zanatçinjve të ardhshëm të Gjirokastrës, por në këtë kuadër Mema synon për më tepër për gjithë studentët që përfundojnë këtë degë. Në këtë kuadër ne mendojmë që në të ardhmen, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, të forcojmë programet ekzistuese, pse jo dhe të kemi dhe programet të përbashkëta. Sidomos me Ministrinë e Kulturës ne synojmë të ngremë programe dyvjeçare në fushën e trashëgimisë kulturore për të përgatitur specialistë teknik për menaxhimin e trashëgimisë kulturore. Ndaj zonja ministre është këtu dhe ai do të prezantojë idetë e saj rreth këtij problemi, por bashkëpunimi midis nesh dhe Ministrisë së Arsimit do të jetë një bashkëpunim, Ministrisë së Kulturës do të jetë një bashkëpunim periodik dhe i vazhdueshëm. Megjithëse zonja ministre është edhe pjesëtare e qeverisë, ne shpresojmë që me zërin e saj të jetë një zë ky që do të ndihet shumë edhe në favor të Universitetit Gjirokastrës. Trashëgimisë kulturore do t'i kthejmë vëmendjen e merituar pasi besojmë tek potenciali që ka, duke marrë parasysh edhe suksesin që ka pasur ky program i veçantë në Universitetin e Korçës, ku shumë studentë zhvillojnë atje masterin profesional të restaurimit të monumenteve të kulturës. Për ne janë shumë të rëndësishme bashkëpunimet me qytetet universitare që njëkohësisht janë edhe qytetet e trashëgimisë kulturore. Kështu që është krejt e natyrshme që Universiteti Gjirokastrës të jetë ndër të parët në radhë, siç është Korça, siç është Shkodra, për të vijuar këtë lloj bashkëpunimi, sepse ka një potencial të jashtëzakonshëm ky qytet dhe është krejt normale që kurrikulat dhe programet universitare të orientohen drejt asaj çka qarku dhe zona ofron me shumë. Edhe si qytet kufitar, edhe si qytet me, le të themi, markën e fuqishme të trashëgimisë kulturore si qyteti i UNESCO-s. Përveç kësaj, kjo është edhe në vazhdim në programeve prioritare të qeverisë shqiptare që zbatohen nga Ministria e Kulturës, që është edukimi përmes kulturës. Ne konsiderojmë që trashëgimia kulturore nuk mbahet, nuk mbrohet vetëm nga organet dhe institucionet përkatëse, por nga komuniteti. Dhe këtu ne kemi filluar këtë program me të gjitha nivelet që nga fëmijët e vegjël, me mësuesët dhe sigurisht është krejt normale që universiteti të luajë një rol shumë të rëndësishëm. Ne me këtë program me trajnimi në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës jemi në një tur në të gjithë Shqipërinë, me mësuesët dhe tani do të vijojmë dhe me universitetin, kështu që ky është brenda programit dhe kalendarit ton, por edhe më së merituar, duke konsideruar që Universiteti Gjirokastrës ka një potencial shumë të fuqishëm, që Universiteti i Gjirokastrës duhet të përforcojë atë që mund të ofrojë më të mirën për studentët dhe duke tërhequr vëmendjen që jo vetëm studentët e qarkut, por edhe studentë nga qytete të tjera të Shqipërisë të orientohen drejt këtij universiteti pikërisht për këtë originalitet, ashtu siç jemi duke bërë edhe me Korçën. Programi dhe suksesi i modelit që kemi ndërtuar në Korçë është na ka shërbyer dhe na shërben që të ndërtojmë të njëjtin model dhe kjo shkon paralel edhe me gjithë rrjedhimin e pazarit dhe qytetit që ne kemi filluar tashmë si kanë tjerë. Zonja Kumbaro ka shprehur vlerësimin e saj maksimal për të gjithë stafin akademik të Universitetit të Gjirokastrës, duke theksuar gjithashtu edhe mbështetjen e qeverisë shqiptare mbi projekte të tilla kaq të rëndësishme.